أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Falenderojmë Allahun subhanahu wa taala, salatat edhe selamet ja dërgojmë Muhammed Mustafas, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe atyre që ndjekin dhe pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Besoj që jeni lodh, domethënë nuk e asgjësojmë domethënë atë lodhjen e juve. Domethënë ka qenë një temp po pak i përshpejtuar, edhe kështu që është fakt se këto seminare janë të ralla, edhe është shumë normal ka njëherë mu paraqit ajo lodhja, molisja, por elhamdulillah që shpresat edhe ambicjet i kemi të mëdha, kështu që kur ka ambicjet të mëdha njeri muslimani, i te i kalon shumë kollaj, domethënë situatat e vështira, i te i kalon shumë kollaj dembelin, molisjen edhe mërzin. Pasi që është seminar edukativ, është seminar domethënë për të mësuar sendet elementare që kemi nevojë në jetën tonë, unë për fillim kisha më ju propozu kur përmendet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është mirë me çu salavat. Më thonë, mos me asgjësu këtë sevap madh. Nga se thot pejgamberi alayhis salam, men salla alayhi wahiden, sallallahu alayhi ashara. Kush çon salavat mbi meje. A dini çfarë do të thonë salavat? Kush e din salavat? Përshëndetje për pejgamberin. Po. Fjala salat, do të thonë më shumë është lavdrat, do të thonë ti e lavdron pejgamberin alayhis salam. E lavdron se sa është përshëndetje. Do më thonë, kush e lavdron pejgamberin alayhis salam, në momentin kur përmendet pejgamberi, a dini çka është? Allahu ti të lavdron 10 herë. Do më thonë, Allahu krijuesi i gjithësisë. Këtë hadith nuk bën me haru, do më thonë, sidomos në momentin kur përmendet pejgamberi sa. Para sa i shekzuti në momentin kur përmend dikush që ka famë, për shembull kryetari i shtetit, e kishte postuar më një herë në Facebook, po Allahu po të përmendi 10 herë në momentin kur ti e përmend edhe çon salavat e pejgamberit sa. Kështu që mos asgjësoni se pejgamberi alayhis salam ka thonë wailun, mirë për ata që në momentin kur përmend na ai nuk çon salavat. A dini çfarë do të thonë mirë? Do të thonë pejgamberit të ka mjeru ti në momentin kur përmendet pejgamberi ti nuk çon salavat. Pra mos t'jesh prej të mjerumve, se duaja e pejgamberit alayhis salam pranohet. E keni parasysh. Kështu që banë traditë. Nuk është patjetër të me këndu salavat, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Por mjafton me thon sallallahu alaihi wasallam. Mjafton çka. Çdo herë që përmendet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po mos më humor këtë ligjërat e kemi duke përmend 4 hadithe kemi përmend. Veç 4 hadithe, për cilave hadithe do të nxjerrim atë aspektin moral, aspektin edukativ, për cilën na si musliman kemi shumë nevojë. Dhe zatën muslimanlloki nuk ka hije. Udhëzimi nuk ka heshi. Udhëzimi nuk ka pamje të mirë nëse një musliman nuk ka edukat, nëse një musliman nuk ka moral, nëse një musliman nuk ka tërbije. Prandaj edhe Allahu në Kur'an, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk ka lavdruar mas një punë tjetër. Edhe pse pejgamberi ka bëu vepra gigante, ka bëu vepra të mëdha. Tash domethënë ju e pat edhe ndëgju domethënë historinë e shkurt, shumë e shkurt, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që lën brez, domethënë që lën domethënë një përkujtim shumë të madh, nga se bëhet fjalë për një personalitet i cili domethënë ka përjetuar sende shumë të mëdha. Mirë, po pejgamberin Allahu azza wa jall nuk e ka përmend me asnjë vepër të madhe, por çka i ka thonë wa innaka la ala khuluqin azim. Ti vërtet për një ke një moral shumë të madh, ke një edukat shumë të shkëlqyeshëm, ke një edukat që je mostër, që je yrnek për tjerët. Prandaj domethënë na kemi përmend 4 hadithe veç
jo 500 hadithe. Edhe këto 4 hadithe, vallahi, janë hadithe që njeriu i ka nevojë me i përdor për çdo ditë dhe nuk ka mundësi që ti të zhveshesh prej kësaj nevoje që pejgamberi alayhis salam e ka përmend hadith. Hadithi i parë që transmeton Omer radiallahu anhu e ka dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka thot pejgamberi? Innamal a'malu binniyat. Besoj që e keni dëgjuar këtë hadith. Innamal a'malu binniyat. Krejt punë që bëhen në jetën tonë nuk janë të rastësishme, nuk janë aty për aty, nuk janë oton poton, por ndodhen edhe paraqitet vepra jote me qëllim. Wa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Krejt punë janë sipas niyetit dhe çdo punë shpërblehet çka? Sipas asaj çka duket? Jo, çdo vepër shpërblehet sipas qëllimit. Prandaj ulemat kanë thënë ky hadith i shkurt që krejt dietarët kur kanë bërë përmbledhje të haditheve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur se është Imam Buhariu, Imam Muslimi, Imam Neveviu, hadithin e parë që e ka startu atë libër e ka startu me këtë hadith. Prandaj kanë thonë dietarët ky hadith bën pjesë në 70 kapituj të fikut. Nuk ka mesele, domethënë zënë se 3/4 të fejës, meseleve të fejës, domethënë bën pjesë ky hadith. Prandaj ky hadith është hadith që lën një edukat shpirtërore, se si ti me manifestu atë që të urdhnon Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj është shumë me rëndësi me kuptu këtë hadith, nga se thot Allahu në Kur'an, "Len yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu at-taqwa minkum." Te Allahu nuk mrin gjaku. Te Allahu nuk mrin mishi. Te Allahu a dini çka mrin? Çka mrin? At-taqwa minkum. Mrin niyeti, sinceriteti. Prandaj ka thonë pejgamberi sa at-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna. Domethënë çështja esenciale që ti me kanë nga brendësia i shëndosh si musliman, me punë tuaja të vogla, vallahi me punë tuaja të vogla, se na shpesh herë si musliman, kjo është edukat. Shpesh herë na si musliman mashtrohemi dhe na tërheq pamja e jashtme. Dhe duke anashkalu brendësin, mashtrohemi me të jashtme dhe me kalimin e kohës, ndoshta edhe lodhime. Dini pse lodhime? Pse për shembull sahabit, është vetëm pak bani një komparacion, një krahasim. Pse sahabit e pejgamberit alayhis salam ose historia një dietarit të madh, me gjithë peripecit që i ka pas, me gjithë mundimet që i ka pas, ai ka qenë samit, që thojnë arab, ka qenë domethënë një kodër e palëvizshme, edhe i ka përballu gjitha peripecit, gjitha mundimet, edhe ka vdek faqe bardh. Kurse shpesh herë neve na bën vaki, një ditë, 2 ditë, 3 ditë, një javë, një muaj, një vjet, 2 vjet, vend që mu zhvillu, vend që me e ripërtri dhe me kultivu muslimanllëkin tanë, na prej nga e mira shkojmë nga e dopta. A jemi nalë do njëherë më analizu pse na ndodh kjo, ose pse dikuj na i ndodh kjo. A dini pse? Sa ati e shpida kanceri. A dini cili kancer? Kanceri i niyetit të keq. Kanceri i niyetit të keq. Prandaj, edukata më e madhe dhe puna më shëndosh dhe më me vlerë në Islam është çështja e niyetit. Prandaj kanë thonë dietar, sa punë të vogla i ka rit niyeti i madh, e sa punë të mëdha i ka zvoglu niyeti i keq. A e morët vesh? A e kuptut? A ju ka bon vakin ndonjëherë prej dikujt me ndëgju vetëm një fjalë, ama ajo fjalë që ka rjedh nga zemra, prej në zemër, të kalon në mbres, sa që nuk e haron asnjëherë, në asnjë moment. E dini çka? Ku është sebebi? Sebebi është se ai e ka thonë këtë me niyet mirë, e ka thonë me qëllim pastër. Qëllimi i tij ka qenë kristal.
E ndonjëherë ndodhe kundërta. Dikush mundet me bëj shumë të mira, dikush mundet me thonë shumë fjalë. Mirë po, qëllimi i tij i keq nuk mbrin zemrën tone, edhe kanë kontraefekt. Prandaj domethënë çështja e niyetit me këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam don me na mësu që është një edukat shpirtërore, dhe kjo edukat shpirtërore duhet me u manifestu dhe duhet me shku baras me atë që na e tregojmë me gjymtyrët tona dhe me fjalët tona. Për ndryshe vepra jon, edhe puna jon, edhe fjala jon, kur nuk kanë link, nuk kanë lidhshmëri me niyetin nga zemra jote, ta dish se një ditë ti kemë u lodh prej punës tane, sa që kemë thonë, kot kana puna e islamit, kot kana puna e udhëzimit. Unë nuk po e shijoj atë që ju po e tregoni na për ligjërata, unë nuk po e ndi atë që ju po e tregoni na për ligjërata. A dini ku ka problemi? Problemi është te niyeti. Vazhdimisht me kontrollu niyetin tan, është puna më e rëndësishme. Prandaj ka thonë dietarët, në sendin më të madh që jemi lodh, ku është? Pse jam bo hafizllar? Pse ai ka mësuar 100 hadithe, ka mësuar 10.000 hadithe, ose pse ai ka u thu, jo, ka thonë puna më e rëndë për neve, ku është? Te puna e niyetit. Se puna e niyetit ka nevojë vazhdimisht me kontrollu. Prandaj, nëse sot ke pas niyet të mirë, nuk do të thonë që dhe nesër kemë pas niyet të mirë, por vazhdimisht duhet me kontrollu. Kur dikujt na jep selam, për çka jep selam? Kur ti e fal namazin, pse e fal namazin? Kur ti e bën një veprë, pse e bën veprën tënde? Pra vazhdimisht me kontrollu çështjen e niyetit. Se ka mundësi dy persona me bot njëtën vepër me bo. Mirë po, dikush me u shpërblit te Allahu më shumë, e dikush më pak, e dikush hiç. Pse? Kret mvaret te niyeti. Domethënë vepra jote kur peshon, kur në veprën tënde ka niyet mirë, dhe vepra jote zbehet edhe nuk peshon hiç, bile ka mundësi me qenë dëshmi kundër teje në momentin kur ti me niyet i ki dallash punë. Prandaj te Allahu azza wa jall, ashtu sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot e habbul a'mali indallahi ma qalla wa dam. Puna më e mirë te Allahu është ajo punë e cila është pak mirë, po është e vazhdueshme. Kur është e vazhdueshme? Atëherë kur ti ke jetë mirë. Pra, domethënë në momentin kur ti lodhesh, mbane mend çeta, në momentin kur ti lodhesh prej një punës të mirë, mos e akuzo kërkan, mos akuzo shokun tan, mos akuzo dikant tjetër, por akuzoje veten tënde dhe dije se kjo lodhje që është paraqit në shpirtin tan, është paraqit për shkak niyetit tan të dopt. Moje men këta njëtën tënde çdo herë që të ndodh kjo, dhe ka njëherë lodhesh prej punës mirë, lodhesh prej namazit, lodhesh prej veprave të mira, lodhesh prej udhëzimit, dije se kjo problematik dhe ky fenomen negativ të ka lind dhe ndodh për shkak niyetit të keq, domethënë që është zbe në zemrën tënde. Kjo është hadithi i parë. Hadithi i dytë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada bihinna ta'ma al-iman. Tre sende, kush i ka në shpirtin e vet, në zemrën e vet, e ka gjetë ëmbëlsinë e imanit. Cilat janë ato? Men kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma sawahuma. Kush e don Allahun edhe pejgamberin më shumë se çdo gjë, ki e ka shiu imanin, ëmbëlsinë e imanit. Kjo është e para. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Dhe kur e don dikan që kena me tregu, domethënë edhe këtë një hadith konkret për këtë, kur e don dikan nuk e don për interes, por e don vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da id anqadhahu Allahu minhu. Dhe të urejnë për vete që të kthehet në devijim, të kthehet me një jetë të shkatruar, ashtu sikur se urejnë për vete të hedhet në zjarr. Me dasht Allahun. Pse me dasht Allahun? A do me thonë se çdo kush që e njeh Allahun e don Allahun? A do me thonë? Pse kemi obligim me dasht Allahun? Sepse ai na ka dhënë gjëra të mira që i kemi sot. Po. Sepse është ai krijues. Po. Tjetër, a ka dikush? Pse s'ka thonë pejgamberi alayhis salam,
kush e njeh Allahun, e ka shijuar ëmbëlsinë e imanit. Por ka thonë, kush e don Allahun më shumë se çdo gjë, ai e ka shijuar ëmbëlsinë e imanit. Ëmbëlsia e imanit, unë muna me krahasu me diçka tjetër. Për shembull, ta materializoj pak. Dikush bën tregti. Edhe e din se malli i tij do të shitet 100%. E ka bo pazarin. Çfarë knatësie ndin shpirtin e vet? E ndin një fakt knatësia, e ndin secili. Ose për shembull, studenti i është përgjigj këtë pyetjeve gjatë provimit. Është përgjigj, edhe kur ka shkuar te shtëpia i ka këshir këtë, domethënë e ka kontrolluar librin, edhe e din domethënë që përgjigjet kanë qenë sakta. E pret një ditë gëzimi. Cila është ai ditë gëzimi? Ta shef domethënë dheqe ose nançe ta shef. Edhe e shijon këtë ëmbëlsia më. Domethënë nuk ka pyetje vetëm puna jote. Nuk është pyetje vetëm njohja e Allahut, por pyetja është kënaqësia e Allahut, dashuria ndaj Allahut. E mirë, kjo dashuri ndaj Allahut. Pse Allahu domethënë na ka obliguar me dashur Allahun? Pse? S'ka xhenet pa dashurinë e Allahut. S'ka xhenet. Alo si na vritë xhenetin, ndonjëna. Apo ndonjëra që Po, për ndonjëra. Diçka kanë thonë ulema. Ka thonë ai që nuk e shijon xhenetin e dunjas, nuk ka më shijuar xhenetin e ahiretit. E cila është xheneti i dunjas? Namazi. Ha? Fikri. Ja. Namazi. Kush? Ëmbëlsia e iman. Me jetu me dashurinë ndaj Allahut. Kjo është xheneti i dunjas. Prandaj kanë thonë Abdullah ibn Mubareki ka thonë ne kemi një xhenet në shpirt. Me ditë se si kënaqemi në atë xhenet, mbretërit kishin me na kput kokat. Me ditë se sa kënaqemi në xhenet. E çfarë kjo kënaqësia e xhenetit? Është ëmbëlsia e imanit, pse ti e don Allahun. Prandaj, domethënë, obligimi i dytë pas niyetit, çdo musliman duhet me shiku veten se a është duke e dashur Allahun për çdo ditë apo e don Allahun vetëm ligjërat. Dhe për këtë dëshirë, a është duke punu apo është duke punu ashtu sikur se është duke ia marrë mendja atina. Për shembull, gjatë ditës, çdo njeri pa dallim, ka nga një dëshirë. Dikush thot kam dëshirë për shembull të më hecë tregtia. Dikush ka dëshirë për shembull ti shkon puna. Dikush çdo njeri për çdo ditë ka dëshirë. Mirë po, a kemi pyet veten, sot unë sa e kum dashur Allahun? A dini çka? Sa e ke dashur Allahun, ke punu për Allahun. Hiç më shumë. Sa e ke dashur Allahun, ke punu për Allahun. E nëse don ti me dashur Allahun, duhet me njoft Allahun. Prandaj, jo çdo kush e don Allahun njësoj. Jo çdo kush e njeh Allahun njësoj dhe jo çdo kush për Allahun punon njësoj. Pra çdo njëna me tjetrën ka lidhshmëri. Prandaj na si musliman ndonjëherë e kemi obligim me dash Allahun dhe dashuria ndaj Allahut është obligative kur Allahu të urdhon për diçka. Dhe kjo është rregull. Nëse dikush e anashkalon urdhin e Allahut, a di çka do të thonë kjo? Kjo do të thonë se ti nuk e don Allahun. E kur ti nuk e don Allahun, kjo do të thonë se ti nuk e njeh Allahun. Për shembull, Allahu në Kur'an ka thonë Elhamdulillahi Rabbil Alamin. E falenderoj Allahun, Zotin krijuesin e gjithësisë. A ju ka shku ndonjëherë mendja me thonë, pse Zoti e ka fillu këtë sure me këtë ajet? Pse Elhamdulillah? Pse me thonë në sefte Elhamdulillah? Kurse me thonë më mirë, Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. O Zot, vetëm ti të adhuroj, edhe vetëm te ti mbështeten. Dhe vetëm prej te kërkoj ndihmë. Zotën për këtë jemi kriju. A jemi kriju me adhuru Allahun azza wa jall. E po mirë, pse unë në fillim namaz kur tham Allahu Akbar, me thon sefte iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Vetëm ti të adhuroj dhe vetëm te ti kërkoj mbrojtje. Pse nuk na ka obliguar me këtë ajet me fillu? Allahu don me na tregu një edukat që shpesh neve na mungon.
Njetën tonë si individ, njetën tonë si shoqëri, njetën tonë si familjar, njetën tonë domethënë në fusha dhe hapësira më të gjana. Çdo send fillon me dashuri. Vallahi, edhe punët e dunjas fillojnë me dashuri. Vallahi, një tregtar, nëse nuk ja ban të dashur blerësit mallin, nuk mundet me ekzistuar si tregtar. Nuk mundesh me ekzistuar si tregtar. Po ashtu edhe muslimanlëk, edhe në islam. Nëse këtë islam nuk e kultivon mbi dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala, islami jot dhe udhëzimi jot është i zbeht. Prandaj ti si musliman çdo ditë e ke për obligim me ditë dhe me kultivu çështjen e dashurisë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është një rregull. Atë sa e don Allahun, atë don ti Allahun. Atë sa e don Allahun, je duke punu për Allahun. Dhe atë sa e don Allahun, në ditë kiametit keme qenë afër Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është hadithi ditë. Hadithi tretë. Dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi nga Anas ibn Malik, thot e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mirë, e dojmë Allahun. E kemi obligim me dashur Allahun më shumë se çdo gjë. Më shumë se vetja, më shumë se familja, më shumë se pasuria, më shumë se dunjaja, nga se ai është krijuesi jo. Mirë, tash pse jemi të obliguar me dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Kush më jep përgjigje? Pse jemi të obliguar me dashur pas dashurisë ndaj Allahut, jemi të obliguar me dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Sa i ka për neve më shumë se na për vetë. Se ne jemi umetit ti. Njeriu më i dashur te Allahu është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Si? Njeriu më i dashur te Allahu është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është çetër se. Pse unë më dash pejgamberin? Se ne jemi umetit i ti dhe ditën e gjykimit ai do të na mbrojë. Është kushti Ajo shumë se i dërguari. Është udhëzuesi jon. Ë? Është udhëzuesi. Allah e shpëlbej. Ha? Apo pse na ka treguar rrugën për te Allah. Po, kështu. Thot Allahu në Kur'an surën Taube, ajeti 128. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Pejgamberi ka ardhur prej kujt ka ardhur? Prej gjinsit ton, edhe ka qenë njerë. Azizun alayhi ma anittum. Pejgamberi alayhis salam është brengos, është mërzit për umetin e tij. Është brengos, harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ai ka dash gjithmonë ka vepruar dhe asnjëherë nuk ka shlodh për umetin e tij. Raufun rahim. Ka qenë shumë i ndihshëm për umetin e tij. A dini pse ka qenë i ndihshëm? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka dash asnjëherë me ngarku umetin e tij. A dini në çështjen e namazit? Sa namaz janë obliguar? 50 namaz. Pejgamberi sa ka shkuar atë jashtë anku Allahut. Para mendo të kishmi pas obligim 50 herë më u falën. 50 herë na 5 kohë namaz e kemi rënë. Kjo realitet, 5 herë më u fal, sikur se më u praptu dunjoj. Po ta kishmi pas 50 herë në ditë më u fal. E kush e ka bë këtë ndërmjetësim për neve, për më na lecu neve? E ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është në dunjë. Në ditë kiametit, tu argumentoj pse kemi të obliguar me dash pejgamberin më shumë se vetvetja. Kur pejgamberi alayhis salam e kapi një ditë Omer radiallahu anhu. Edhe çka i tha Omeri? Tha ja Rasulullah, tha vallahi ti du më shumë pas vetvetes. Ti du më shumë ti pas vetvetes. Çka i tha pejgamberi sa? Ti po buri kanë. Ai tha, kështu. Çka i tha? Tha ti se ke plotsu imanin. Ti si, si e besimtar ti, o ti njeri. Ti nuk je musliman, alo. Tha pse? Tha derisa unë t'jam i dashur, më i dashur për ti se vetvetja. Çka tha Omeri? Qysh ka mundësia? Tha, kështu? Pra të menoj pak, lem një hapësirë, të menoj një 2 ditë, 3 ditë, një javë, se s'po ma kap menja mua. Qysh me dash ti më shumë se vetvetja mua? Çka tha Omeri? Semi'tu wa ata'tu. Tha vallahi, tha ti du më shumë se vetvetja. Minjer, çati për çati. Ama kush i ka thonë kështu? Omeri. A ti shmi kona? Ti shekon të janë?
Pra ata Allahu e ka zgjedh shok Omeri tjetë i pejgamberit, jo ti dhe une. Se na shpesher neve në ndodhin anton. E ndëgjon hadithin e pejgamberit, e dëgjon bile dhe fjalën e Allahut azza wa jall. Vallahi vetë s'po më merr menja çështon. Po Allahu s'ta ka dhënë ti menjen me i drejtu ajetet edhe hadithet e pejgamberit alayhis salam. Por ajetet dhe hadithet kanë ardhur me zhvillu dhe me kultivu mendjen tonë. Edhe çka tha Omeri, tha vallahi për moment hiç sa e sosi fjalën shkronjën e fundit, tha vallahi ja Rasulullah, unë ti du më shumë se edhe se vetvetja. Pse? A dini pse? Tu argumentoj kështu logjikshëm me atë që e transmeton Ebu Hurajra radiallahu anhu, ki hadithën sahih Muslim. Thot e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë kështu. Në ditë kiametit, këtë kina me dalë para Allahut azza wa jall, dhe këtë kur kush nuk e konteston. Edhe kur do dalim para Allahut subhanahu wa taala, a dini çdo njëri çka ka me thonë? Kush e din? Nefsi. Ke punu për dunja. Ki me dash larg më kon dunjas. Ke punu për fëmijën tan, ki me dash larg më kon pi fëmijës tan. Je kon shok medikan, do shta e ki fliju dhe jetën, ki me dash larg më kon pi atina. Për çdo njanit, yawma yafirru al-mar'u min akhi, në ditë kur ke me dash me kon larg vllavit tan. Wa ummihi wa abi, edhe prej nanës tanë, edhe prej babës tanë, edhe prej vladit tanë, edhe prej mallit tanë, edhe prej çdo gjaje që ti ndoshta ke jetuar në dunja dhe ke dhënë maksimumin për ata, ke me dash me kon larg. Dhe çdo njani pa përjashtim ka me thonë nefsi. Edhe Ademi alayhis salam ka me thonë nefsi. Edhe Nuhi alayhis salam ka me thonë nefsi. Ibrahimi alayhis salam ka me thonë nefsi. E po mirë, kush ka me nai çajt neve hallin neve? A dini çka ka me thonë pejgamberi sallam? Ummeti. I vetmi pejgamber që ka me thonë ummeti. Pa nuk ja vlen me dash pejgamberi sa mas shumti. Në ditë kur kina me pas mas shumti nevojë për ndihmën e dikujna. Kina me pas nevojë mas shumti për ndihmën e dikujna. Dëgjoni çka ka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot likulli nabiyyin da'wa mustajaba. Çdo pejgamber ka pas duat pranuara te Allahu azza wa jall. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu fi dunya. Dhe çdo pejgamber e ka përshpejtu duan e tij këtë dunjë. E ka harxhu limitin. Çdo pejgamber në këtë dunjë. E çka thot pejgamberi? Fa inni ikhtaba'tu da'wati li yawm al-qiyamah shafa'atan li ummati. E thot unë e kumrujt një dua. Ka pas mundsi pejgamberi në këtë dunjë më shfrytzu. Thot unë e kumrujt një dua, e duaja e pejgamberit është e pranuar te Allahu azza wa jall. Thot unë e kumrujt një dua për ditë kiametit. Për kam? Për ti dhe për mua. A dini, në ditë kiametit, kur ti ke me thonë nefsi, pejgamberi kur dale me atë dua që Allahu kam ja pranu, ka me thonë ummeti. Kam ja argjuna për ti edhe për mu. Po mirë, këtë pejgamber, a nuk ja vlen me dash ma shumë se dhe vetvetja. Vallahi, na nuk ja dojnë atë mirën vetës, ma shumë se sa pejgamberi që na i dën neve. Me ta dhonë Allahu një dëshirë, që na shpesher e marrë një shembull me atë peshkin 3 dëshira. Këtë kishim i shfrytzu për dunja. Edhe pejgamberi kishte pas mundësi me shfrytzu për dunja. Mirë po, pejgamberi alayhis salam ja ka pas dert edhe mërzi, edhe hallin e krejt ummetit pa përjashtim tonë. Edhe në ditë kiametit, kur do t'i ngrejnë durët pejgamberi alayhis salam do të thotë, o Zot, këtë dua ti ma ki premtu qish në dunja, që kemi ma pranu, edhe unë këtë dua e shfrytëzoj për ummetin tem. A nuk ja vlen me dash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë se edhe vetvetja. Në këtë dunja me i vet këtë muslimant, me i vet, me thonë, a doni pejgamberin? Këtë kanë me thonë, po, na e dojnë, valla unë e du shumë pejgamberin. Edhe bile dhe ramat i kumë gjitë në zetëm tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. A është kjo dëshmi se ky person e don pejgamberin? Dëshmia me gojë, a është dëshmi se vërtet e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Dietarët kanë përmend 3 sende. Çdo njeri duhet ta ketë parasysh më. 3 sende që janë dëshmi se ti për një me e don pejgamberin. E para, nëse ti jeton me porositë e pejgamberin për çdo ditë, për çdo moment, çdo sekond, çdo situatë, kjo është dëshmi se ti për një me e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nëse dashuria ndaj pejgamberit e shton ëmbëlsinë e imanit,
çdo njeri mundet me dëshmu për vete. Kjo është një prej dëshmisë se ti për një me don pejgamberin. A në ditë kiametit, në ndonjë mujmi me rrejt njëri tjetrin. Valla unë e du shumë pejgamberin, shumë zë gjumi pa e përmend pejgamberin e sëra. Se cili mundohet në formën e vetë me dash dyqysh pejgamberin. Mirë po, qysh duhet me dash pejgamberin, mas mirë na ka mësua Allahu dhe pejgamberi. Çka ka thonë Allahu në Kur'an? Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Nëse ju e doni Allahun, edhe shikoni, nëse dikush e don Allahun dhe se don pejgamberin, Allahu ja hedh për fytyra dashuri. Domethënë dashuria ndaj Allahut është e patjetërsueshme me dashje edhe pejgamberin, dhe dashuria ndaj pejgamberit është e patjetërsueshme me dashje Allahun subhanahu wa taala. E çka thot Allah? Thuaj ju ti njerëzve, ummetit tan, nëse ju e doni Allahun, më pasoni mua. Pasoni pejgamberin. Nëse doni me tregu se për një me doni Allahun, atëherë pasoni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe dëshmi më e vërtet se që tregon se ti për një me e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është se ti sa e pason pejgamberin alaihi salam në fjalët e tua, në qëndrimin tan, në moralin tan, në edukatën tënde. Atë sa ti je i veshur me porositë e pejgamberit, çaq e don ti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E dyta është kjo dashuri, a është duke e shtu ëmbëlsinë e imanit tanë që e kin zemër apo jo? A në ditë kiametit, që është më interesanti, krejt kanë me pa dhe krejt kanë mu vërtetu se sa e kanë dash në dunja pejgamberin. A dini pse? Se në ditë kiametit, ata që për një me kanë dash pejgamberin sallallahu me një grad i shoqërum ka me qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ai që ka dash për një me. E mësum se çish është me dash për një me pejgamberin, kur ti vepron dhe mundohesh që gjithë jetën tënde ti ja kushtosh porosive dhe urdhave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe hadithi i 4 dhe me këtë e përmbylli, që është porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për cilën kemi nevojë për çdo ditë, thot pejgamberi alaihi salam: "Walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu al-janna hatta tu'minu." Thot pasha atë që shpirti im është në dorën e tij. Nuk ka me hyrë në xhennet askush prej juve derisa nuk besoni. Wa la tu'minu hatta tahabbu. Dhe nuk keni besu dhe nuk e keni imanin e plot derisa ju nuk duheni mes vete. Imani jot nuk është i plot derisa ti vllavin tan musliman nuk e don. Dhe kjo dashuri të jetë vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dashuria me dash dikan për hir të Allahut është fryt i dashurisë për Allahun. Edhe një herë përsëriti. Nëse ti dikan nuk e don për hir të Allahut, a di çka do të thonë kjo? Se ti nuk e don Allahun. Rregulla kjo. Nëse ti vllajin tan, shokin tan, bashkëpunëtorin tan nuk e don për hir të Allahut azza wa jall, kjo do me thonë hiç nuk ka zgjidhje tjetër, nuk ka opcion tjetër. Kjo do me thonë se ti nuk e don për një me Allahun subhanahu wa taala. Prandaj do me thonë dashuria e Allahut është e lidhur ngushtë me dashurinë për Allahun azza wa jall. Prandaj do me thonë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot dashuria me dash dikan për Allahun azza wa jall i ka disa të mira. E para është se e shton ëmbëlsinë e imanit. E dyta, në ditë kiametit, ata që janë dash për hir të Allahut azza wa jall kanë me qenë privilegjuar, kanë me qenë të veçuar, kanë me qenë të nderuar, kanë me pas një hizmet që ka mu dallu prej krejtëve. Prandaj Allah në Kur'an ditën e kiametit ka më thonë: "Ejnel mutahabbun bi jalali." A ka dikush që është dash për hir temën? Prandaj ke kujdes me atë që shoqërohesh. Mos e shoqëro për interes dunjas. Mos e shoqëro me apo çefin. Mos e shoqëro për me deviju. Mos ja mendo të keqen. Mos ta kesh zili. Mos i bën plan që ai të devijon. Mos i bën plan këqija. Mos ta dush ata ashtu sikur se ti e don për vete. A dini pse? Se kjo është për të mirën tënde, se të ditë kiametit Allahu ti ka më thirr.
Ashtu sikur se ti e ke dashur ata për hir të Allahut subhanahu wa taala, në ditë kiametit Allahu ka me të veçu. Me çka ka me të veçu? Ka me të fut në hijen e Arshit Rahmanit. Prandaj të kesh kujdes për çdo ditë, se kjo është nevojë jetësore, për cilën domethënë a ka mundësi që dikush me jetu vet? Nuk ka mundësi amë, sidomos ju që jeni student amë, ju që jeni në për shkolla, patjetër ti me pas dikan shok. Mirë po, shoqëria patjetër me lind dashuri, ose e don për hir të Allahut, ose e don për hir të interesit tan. Prandaj ke kujdes, nga se dashuria, shoqëria me shokun tan është dashuri që tregon dashurinë e Allahut azza wa jall. Dhe ke kujdes. Dhe kjo është pjesë e udhëzimit, dhe kjo është bazament. E treta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se në ditën e kiametit ata që janë dash për hir të Allahut subhanahu wa taala, do të thotë Allahu në Kur'an, el mutahabuna fi jalali lahum manabiru min nurin yaqbituhum an-nabiyun wash-shuhada. Ata që janë dash për hir të Allahut, janë kritikuar për hir të Allahut, e kanë mbulu njëri tjetrën për hir të Allahut subhanahu wa taala, janë këshillu për hir të Allahut subhanahu wa taala. Këta do të kenë piedestal, do të kenë koltuqe, do të kenë karike, do të kenë ulse që i ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala. Vetëm kaq, këta do t'i lakmojnë pejgambert. Para më ti e don një shokin tan, e don shokin tan për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe jeton për çdo ditë me këtë dashuri, jo për interes. Mos e këshir dollar, mos e këshir euro shokin tan, mos e këshir interes dunjos, por këshire si rob i Allahut subhanahu wa taala dhe mundohu gjithmonë ta përkufizosh veten në shoqëri me një moto: du vetëm për hir të Allahut. Dhe kjo dashuri mësjell të mira mu si në këtë dunjë, po ashtu edhe në botën tjetër. E në botën tjetër, ata që janë dash për hir të Allahut subhanahu wa taala do t'i lakmojnë, do të xhelozojnë, mos ta shpreh fjalën xhelozim, do t'i lakmojnë pejgambert edhe shuhedat. Kjo tregon domethënë se edhe pejgambert edhe shuhedat nuk lakmojnë në diçka që është e ulët, por lakmojnë diçka që është shumë me vlerë. E ti me një punë shumë të vogël, punë e vogël, vetëm me dash për hir të Allahut subhanahu wa taala, këtë dhunti edhe këtë hedije do ta fitosh në ditën e kiametit. Këto janë 4 hadithe që ndoshta na dje e përmendëm se kush është ai personi? Kush e din? Kush e ka mojt me? Që ka mësuar 500 hadithe, që ka përmend Imam Dhahabi pa mos e këshir në fletore. Diktova, ha? Çish e bën emrin? Ha? Prendelusit, emrin. Baqi ibn Mukhlid. Ha? Më shumë se 5000. Baqi ibn Mukhlid i ka mësuar 500 hadithe, jo vetëm 4 hadithe mësoni, vallahi. Çto 4 hadithe keni nevojë për çdo ditë, në çdo situatë, në çdo moment. Vallahi, nëse i zbatoni çto 4 hadithe, keni me pas shumë bereqet në jetën e juve. Domethënë, me përmirësu çështën e njetit, e para. E dyta, me përmirësu raportin vertikal me Allahun subhanahu wa taala, me përmirësu raportin mes teje dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me përmirësu raportin mes teje dhe atyre që janë horizontal me teje, me njerëzit tjerë. Kret çto 4 hadithe e përmbledhin. Është një bosht që e përmbledh kret jetën tonë. Çto 4 hadithe, vallahi, mësoj mirë dhe mos i harro për çdo ditë. Wallahi, po të betohem se kjo është premtim për Allah, Allahu ka me dhënë bereqet deri në frymën e fundit. A bereqeti më i madh dhe hedia më e madhe është në ditën kur kimë dal para Allahut subhanahu wa taala. Pra unë me ka që përfundoj, më bani halal, se ndoshta pak e zgjata. A ka pyetje përgjigje? Ha?